Ky emision mundësohet nga American Grills in Outdoor, Sporting Kosova, Sarajeva dhe Van Life Kosova. Përshëndetje për krejt juve me qëtë të vënje, jemi bashk me një tjetër edicion kësaj radhe nga Suareka e Bukur. Ndoshta mund t'ju shkoj me njerë në mendje se kush është mësafiri, kush na soli këtu, por nuk po zbuloj me njerë. Për vetë se do të knaqeni me bukurinë dhe gjithçka tjetër nga kjo super pamje, do të knaqeni me muhabetin, sepse është e bukur kur shohim personazhet publike me një version krejtësisht tjetër. Në këtë rrugëtim do t'jemi në çdo fshat, do t'jemi në vendet malore më të bukura të Kosovës, e ju do t'jeni bashkë me neve në këtë rrugëtim. Mua nuk mbetet asgjë tjetër më shtu më shumë, vetë se kryetari i Suarekës, zotri Bali Muaremaj, po na pret me gjitha të mirat. Përshëndetje, kryetar. Përshëndetje. Faleminderit shumë që e ke zgjedhë marr bashkë me Emeniva. Faleminderit edhe ju që më keni zgjedhur kryetarin e komunës së Suarekës. Është interesant sepse nuk insistova për as edhe një moment, më thon hajde të shkojna me një fshat ose me një qytet tjetër se kemi pamje të bukura e dita që është e pamundur. Mos më na sjell kryetari me një peizazh panoram, panoram ky vend. Po Suareka është qyteti më i bukur në Kosovë. Se ju Gjakovar, thoni Gjakova, Mitrovica, Peja, po Suarekës... Jemi realist, kryetar. Shumë realist jam, Çfarë bukuri ke? A din çka ka mas asaj bjeshkës atje? Çka ka? A kjo është komuna e Shtërpës, Brezovica. Që çfarë natyre bukur është? Dikon e kemi vjerore 5 km. Që një këto rrugë që janë të shku për pjetë, edhe këtu për 2 vite ka më konë veni më i bukur turistik Kosovë. U dorëzova anën në këtë pjesë, thashë nuk insistova se e dita që kemi na sjell, por nuk e prita këtë mikpritje për këtë stafin ton. Dhe ta es deri në pikën e fundit. Ne jo thojm stane, po që shumë e thjeshtë është, po shumë atraktiv është, shumë i bukur është, natyra është e mirë. Pastërti, ambient, me një pjesë e shuajsh dimrin, tash këtu e ki vjeshtën, pak më poshtë po dillin Suarekës vera aty. E bukur gjithçka. Nuk po zgjasem më shumë muhabetin kështu në këmbë, gjithçka është gati. T'rregova edhe në fillim ke mendu për çdo detaj me tëna të mira, ti kemi aty poshtë, kështu që po vazhdojmë edhe po ulim edhe po bëjmë muhabet si mas mire. Hajde, po shkojmë.
Jemi ul edhe jemi ratu këtu bashk me kryetarin, por para se me fillu bisedim, duhet me patjetër një falenderim për partnerët tonë, ata që janë veç pjesë e pandashme e këtij emisioni. Po nisim nga Fruton, fabrika e parë në region për prodhimin e frutave të thata, duke vazhdu pastaj me ajvarin Ames, dhe cili është 100% natural, edhe duhet jetë pjesë e çdo trueze tuaja. Gjithashtu duke vazhdu edhe kur jemi në fakt tek produktet ushqimore me mishin më të freskët dhe më të shishëm në vend, është Sarajeva, pastaj me produktet më cilësore, janë produkte amerikane nga American Grills and Outdoors, si dhe pajisjet sportive më të mirat në vend i gjeni tek të parët Sporting Kosova. Kështu që faleminderit që jeni pjesë e gjithë këtij rrugtimi të emisionit Në Kamp me Kujtesën. Po vazhdojna kështu bashk me kryetarin. Fillimisht, çysh ju kemi me energjinë, çysh ju ka shku dita sot? Dita shumë mirë, energji kemi vazhdimisht. Peshinë sot nikur. Energji pozitive. Çdo herë të unë ka vetëm energji pozitive, asnjëherë negative jo. A ka diçka që e bën nervoz kryetarin ose që jep energji negative? Çka jep kryetarit energji negative? Asnjëherë nuk kam energji negative, asë më jep kërkush. Ata që më japin energji negative, unë ja kthej për njëra pozitive, kështu që apet fitojmë. Do thotë e menaxhon këtë pjesë aq mirë sa nuk e kthen me të njëjtën monedh, po them kushtimisht. Okay. Ata që mundohen me procesun i lipdoj çdo herë, edhe jap komplimente të mira, kështu që çdo herë i muj, çdo aspekt. Kryetari jeni çdo herë i gatshëm, se po bie tash se që po lavdohemi kështu në emision direkt, por jeni i gatshëm, i mendoni gjërat deri në detaj, jeni çdo herë i afërt me qytetarët. Dini të thoni jo ndonjëherë? Ka mundësi kanë herë me thonë jo, kur s'muj me kryrë një punë, që s'muj me arritë, ma mirë i thamë jo, se mi thonë po. Ku të thush një qytetarit po, do të me dalë po, po kur i thush jo, nuk është letë me thonë jo, po ma mirë është mi thonë jo një herë, se së herë ta shenë rrugë më sku shpiti edhe me këtë kryrë shtreka. Hezitoni kështu, qof me paraqitin media, qof me takime, jo, apo gjdoar jeni i gatshëm? Jo, gjdoar jam i gatshëm, që njësra kam ftesë dy televizionen, një kam paradit, një mazdit, dhe kështu që televizionet janë të mira për arsye se të arritrat e nivelit edhe komunal edhe regional edhe republikan mund mi pa gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, kështu që demokracia ka këto, do të më konë transparent, do të më konë ja për çdo herë, për çdo televizion, pa dallim, cili televizion është dhe plus asaj në çdo kohë, a është pasdite, a është orë të vona, a është 12 i natës ose 24, ne jemi nga dëshmëritë që t'japim përgjigje televizionit çdo herë. Do të thotë kryetari hap telefonin edhe në 12. Edhe kryetari hap vazhdimisht telefonin, ndodhë në herë kur jem takime zyrtare, kur jem teren, nësër që se sho, po përndysh atër moment që sho, po dhe atër kur nuk e sho, kur tullëm dikun, i sho, kushëm ka thirë atër, i thirë dhe i këqyri për punë që kanë pas, o që kanë pas nevojëm thirë. Kryetari tëftoft nuk e keni, apo? Jo. Okej, okay. Vini mësun dështë me ambientet të tila, në terenet ndryshme, dimër, verë? Vazhdimisht jemi në teren, po. Edhe nuk e kemi problem kohën, kështu që sot përshin e koha mirë. Oshtë koha mirë sot. Okej, vjen këtë vend shpesh, e vizitojnë me shoqëni, po shohim që i kemi në fakt i përmendim edhe kolegë safin tënë që vetë se kanë arë këto dhe i kemi mbrapa, po është frizojnë kohën e tyne. Vim vazhdimisht këtë vend, është një pjesë shumë e bukur, është thirët, kjo shati thirët në Lëc, edhe këto bëjnë pjesë mbjesht e sharit, pjesën e mbrapa me kemi dikun vjerore shtërpësën 5 km, ku jemi të ndërtu një rrugë, dhe më thonë pretendojmë më lidhe, do tjetë kjo një event turistik, jo vetëm për banorët e komunës së Rekës, po besoj për gjithë Kosovën, do tjetë një rrugë ma shkurtune, të gjitha që vinë prej Mitrovicës, prej Podojeves, prej Prishtinës, të da kënë shumë afer, se me shkun Prizren, me kalu për valën në me shkun Brezois, të kemë shumë afer, dikon për këturit e kemi Suarekë ke 23 km largë, dikon 10 km, dhe më në 33 km pej Suarekës jemi veç në Brezois. E nise me energjinë pozitive, energjinë negative, po më interesojnë kjo pjesa që e gjenë vetën ndoshta ndonjëherë pranë qytetarëve kur je edhe s'ke përgjigje me ju dhonë ndoshta në pyetje që veç ata i bëjnë ose të bëjnë mundi keq, ka pas raste që të kanë bënë mundi keq? Ka raste, më bëjnë mundi keq, sidomos problemet më pa e kemë kohën e fundit për shkak të smundjeve, ne si komune kemi një rregullore sa ke mundësi me ndihmu, përsi për e ka Ministria Shëndetësisë, kështu që kanë jakur shumë raste që janë trona, nuk kemi mundësi me ndihmu, mirë po ato pak më pengojnë ato raste. Për ndy që të qëja të gjojmë zile qdo herë, nuk e kemi problem, dhe më thonë nuk kemi familje skamnore në Suarek, kemi dikon për 4 vite 5 kemi mërtu 150 shpia për familje skamnore, kështu që kemi numër shumë vogël, besoj që në Suarek nuk të ketë asë familje skamnore.
Ju ndihmojmë vazhdimisht me shoqata, po problemi më të madh nëpër thamë janë smundit të rënda që më të vërtetë nuk shërohen brenda Kosovës edhe ato mos anë na brengosin që shpirtin e mua është më gjithë metodë mirë mbu. Donjëherë shkojmë me shoqatat për shkak humanitare, mundohem mi shtin sistem jo ndihmu, kështu që vetëm vitin e kaluar kena pas 4-5 raste, tu e falendëruar shoqatën e timat të Ballkanit, kem bler shumë parë, kem mundsuar që më shkoja shtet më shëruan njerëz. Kur jemi tek natyra, veç kemi ardhur në natyrë dhe po shohim maksimum këtë pjesë, se ke raportin me natyrën. Për shembull, nëse kishim zgjedh mes detit edhe malit, kishe pas dëshirë me kalu një javë në detja apo një javë? Ja, shiqo. Vende malore. Deti e ka vendin e vet, mali e ka vendin e vet. I shkon mirë dy javë me kalu në detit, dy javë me kalu në bjeshk. Kjo është më mirë. Po, hajde nëse veç do të më zgjedh mes ku të flenë, është ta shpirti, po të jo, shpirti, ma shumë përshojnë bjeshk, për shkak okay. Natyres, për shkak temperatura, dhe ti dirë më bëdha shumë nxet, dirë më bëdha për madha, kështu që bjeshka është ma mirë se deti, mirë po është mirë për u dyat. Dyat është mirë për u dyat. Dimrit, më dështë ta i shkojnë mirë bjeshkën? Po, Beres, bjeshka dimrit, ka, jo, se ka ves dimrin, bjeshka ka dhe vjesën, këtu ndryshon komplet pamja, dhe më thonë përshkak në gjyraf të bimve, dekorative që janë to. Një ashtu është e mirë edhe dimri është shumë e mirë. Është edhe pranë vera mirë, kështu që tri fstinë e mujnë një, kështu që vetëm vera jetë për deti, po tri fstinë tjera i kalonë. kombinim i bukur. Po. Kër jemi tek natyra edhe tek Suareka, vendi ma i bukur në Suarek cilë është? Vesh më së më të kjo që jemi në këto moment, a ju? Shë që kemi shumë si vendet bukur, na jemi vetëm një pjesë të komunës Suarekës, e kemi dikon për këtuajt 5 km via i rori, kemi bjesht të mështishtit, jo thojmë, është një pjesë të rrët gradans, edhe tja ka stane shumë të bukra, kjo pjesë është pjesë e Dolocit, e kemi mandej pjesën e fshatit të Gjirikoc, që është të shku një rrugë, dikon në blera është 3 milion euro, do që pretendojmë më lidhë me Kabashin, me Prizrenin, po. Edhe komplet të armën. Është këtu ndi fundit, apo i Gjirikoc, Suarekës për më lidhë po, me Prizren, apo jo? Po, i fundit okay, është, po. Atër pretendojmë Gjirikoci, është një pjesë thojnë mështesh gradac, kjo pjesë të lidhëm e të kalojmë komplet në bjesht të Brezovicës. Okay. Kemi pjesën qeter që thojnë Boglava është një pjesë, është Vranici, atë jemë të punumë për shkak turizmë, kështu që kemi shumë pjesë bukra në komunës Sarikës. Hajtë një cilësona, cila është një, ma e bukra, para që i prindë gjitha. Po, shi që është të pjesë a gradac të shumë e bukur, bashkë të bjeshka mështishit, dhe konë vi, bashkë kilometre, e ka 7 kilometre për qëndës të mështishit, është dhe kjo pjesë e bukur që e lidhë kuptohet komunën e Shtarqës, po gjitha pjesët janë të bukur atë komunën e Sarekës. Po i bjen që mi ndosim i pro. Oshë interesant në lidhëm të me Prizrenin, po. Bjeshtë e Shalit, lidhëm me Shtërpsen, lidhëm me Frizajn, do më thonë, edhe pjesët e bukur e kemë, fshati Budakovës një vend shumë turistik, që e lidhën Jezersin, komunën e Frizajt, dhe është një bukuri, dhe më thonë që vazhdimisht kanë fillu të ndërtojnë njerës, vila, stane, restoranët e bukura ka, mirë për mundësë ndaj shkojmë, kemi pjesën e Avorit, Luznicës, kemi pjesë të Kleshka, ku shkojmë që lidhët me Lipjanin, me Malishevin, shtu që gjitha pjesë janë të bukra në komunën Sarekës. Jeni tips për tev? Organizoni shpesh udhëtimet e tila në natyrë, camping, jëm kon, ecja? Po, jëm kon marat, jëm kon ma shumë tips për tebë dhe sot jam, po tash nuk i kem mundësit, kem kone limitune, kemi obligime shumë, kemi nga kesa, po zdo mos organizojmë me tri, dhe më dhonë hecje, nuk di sa një njare ne kem dërtuin në më shumë të malë shtetore në përfshatë, rajë vëtëm shtetë, po kone e fundit veç jemë përfundim 4 shtetore janë të mlaja, në fshatin Samadraj, në fshatin Blace kemi, në fshatin në fshatin Vranesh dhe në fshatin Moshtisht. Kem dërtuar në shtetë, kem dërtuar në fshatë asirë, po kështu që nuk do të nalëmi. Vitin arshëm ka mësi kjo pjesë komplet lidhë diku 25 km, do të bëhet një shteg e ecjes, kuptohet natural, do të bëhet hapja, do të jetë me zhavarë, do të jetë me drojë, me tregue edhe gjatësin, edhe orientimin për mës me hupë, dhe më thonë do të jetë një shteg e ecjes shumë i mirë. Në një moment kryetar, për shumë në ndonë në një moment bukur në udhëtime, me shoqëni, me familje. Tek familja kur jemi, kanë dëshirë më shumë fëmijët ose edhe bashkëshortja me qenë bashkë edhe në vende malore kështu me vizitu apo më shumë e preferojnë detin? Edhe detin më shumë fëmija preferojnë, kuptohet edhe bashkëshorta, po ndodhet edhe me bashkëshortën në për vikende, dalëm, to bjesh kanë bukura, ndodhet. Hajde, po më një moment bukur, një moment interesant, një moment cikletshëm që keni qenë në mal, diçka, një histori jo, ndona. Jo, siklet shumë s'kena pas asë njëherë, pas e që një këtë teritor, unë jam pjesë, jam kënë në pjesëtari luftës, po. Pas që të këto pjesë i dja, po, konkreti në shkelë. Po, në siklet shumë dhe për njerëzit? Jo, për rrët. Pjesë të bukra këna pas, gjatë otime vëzërtare këna pas, o gjatë otime të Sarandë, këtë vitë, pa kalium pëshimet me familje në Sarandë, pa të mëna një familje amerikane, kishar për dëshirë,
me vizitu dhe Kosovën, pa dëshirë me shku edhe në pjesë të bregdetit Malit Zi dhe të Shqipërisë, kalum shumë mirë, së bashku me familje. Mirë, po të njërë përtham që problemin kërësore kem të koha, ku kem pak, gjitha kushtet i kem, mirë, po koha në mjafton, pasi që kem shumë angazhime dhe vazhdimisht du të më konë në teren edhe me shtetartë. Arsia është, nuk në ka dhonë kërkushë me dhunë, e kem kërku postin, kem marë votet dhe du të me punu për ta, tash, do të jemi shërëm qëtëtarë 24 orë. Kryetar, është një cilësi që jam mjaft e interesante, se tash po kaloj një temë krejt tjetër. Jeni e përmendi çdo energjinë pozitive, jeni çdo pozitiv, po nga pamja fizike. A dini pse? Unë me profesion jam ushtarak. Po jeni ushtarak. Ushtarak çdo herë janë të rrept. Ushtarak të japin detyra dhe presin me kry detyrat. Ashtu është po një buqeshje e lehtë. E buqeshje të na, buqeshje të na janë. Kanë dëshirë me pa çfarë, kemi dëshirë me pa na. E duhet më pagu buqeshje të na. Domethënë çdo është me pagesë buqeshje. Duhet më na dhon diçka për me kesh, prandaj është smuim. Do të goxha rëndësish me këtë pjesë që janë ka. Jo çdo herë me buqeshje, okay? Jo është problem. Element interesant kjo pjesë. Një pyetje pak më ndryshe. Kur jemi tek pjesa e kampingjeve, nëse veç kishin obligative me qëndru në një tenë, një vend ma largë, me bujt një javë, ndoshta edhe me shoqërinë tënde, obligative mi zgjedh dy politikanë, cilët i kishe marrë me vete, që i kishin drejtë që atmosferën. Më thonë drejtën i kisha marrë Nejta Salin. A edhe një tjetër? Po, shkishëm shku, kisha marrë edhe Ganim, se jo. Ganim e të Maslinu, deputet e parlamentit Kosovës. Njeri ma... Unë jam një njeri si që nuk ka nëjë shumë nga partit politike, edhe pse unë e përkastin partit politike, jam edhe kryetari degës, mirë po, duhet moment që kryen zhja, duhet më ullë bashkë me bisedu edhe me shku për para me punu 4 vite. Mas 4 vite me dalë zhja, dhe kështu që duhet me këshirë pak me një si tjetër. Në qovë se doj me pa Kosovën për para, në qovë se doj me pa zhëllim ekonomik, e kur është interesi i shtetit edhe i komit, duhet jemi bashkë. Kur janë intereset e partive, politika, atë arto janë intereset që kuptohat që shdokon. A i bjen kjo që kjo të bëndë veçantë, kryetar, pikisht kjo parime tua? Edhe njerë për thamë, une kuptohat, zdoherë mundon asë njerë nuk dohë më ankue, e kam parim njetë mësë më ankue, shpesh vinë televizionet të thojnë më ankue, saj për këtë qeverisë, kur është për më ankue, kam më ankue, kur është për me lavdru, kam me lavdru, dhe më thonë, unë i qyri punë të mija, unë e më nëgjë komune nuk mirëna me politika nacionale, nuk jam parlament Kosovës, jem ka në dy mandatet deputet, mirë po tash i qyri politikat komunale, ato që ka kërkojnë qëtëtarët në pësue obligimet që komunë dhe tynë. Qka është një cilësi, një dukurin, ndoshta, ose një ves që kryetari nuk e duron asë pak, thjesht nuk e përbin? Padresitë së në duroj, asë nuk kam dëshirë kërkojnë me po padresitë. Ndodhën asamble... Kërkush nuk i duhen a padrejtësit? Ja, si qatë, dikush nuk e ka atë problem, po që po morëm rrasë konkret në asamble komunale më sulmojnë, unë vezë dalë keshën me ta, ju thamë mire keni, demokratës që një është do të me kritiku, ata më kritikojnë, unë i lafdroj, ata akështu kalojnë. Okej, e bukur këtë moment, mirë që e përmend edhe këtë pjesë, ndalimi tek diçka tjetër. Kritika ndoshta ma madhe që e mërë prej bashkëshortës, të ashtë vizduna me të rëgu pëse jëmë të qeshtë, ndështë apë dalë këtë se reqak. Po deke me knosh bashkëshortën, të po më dokët me këto pëti që banë. Ja, edhe kritika. Po, është të vërtet kam kritika për bashkëshortës. Shë që për më okon i sukses shumë njëtë, në du të më pasë në një bashkëshortë, që të për cjellë, që të ndimon. Për më pasë një ashtu sukses du të më pasë dhe familja ngushtë dhe gjonë më të përkra, vazhdimisht. Kritikat më të majë për bashkëshortës kam për vënesat, na nuk kem të orarë punës, nuk e kem orarën me përfundu në ora 16 pas dite. Ta është është mësu ndështë, a është dërzu në këtë pjesë? Ndodhë në shkaj për shaman në ora 19, 20, 21, 22, ndodhë 22 dalë, në qovë se ka probleme, për shaman gjatë probleme vëdime që i kem, në mund e dime dalë edhe në ora 10, ose 22 me thonë teren, pe ku t'i krymë punë, shto që nuk ka të unë vikend, është sot e shtune, nuk kam me shku punë, ose sot është ka përfunduar arë punës, po unë i kam ato në punët e mija dhe vazhdojmë i kryo, shto që duhet, kuptuat që kritika ka, pasi që me të vërtet, kjo nuk është një herë, nuk është dy herë, dhe më thonë, nuk është tri herë, ndoshta, po gati çdo ditë më thonë që ka vonesa për më shkur familje. Kuptohet që edhe familja dhe fëmijët e bashkëshortëve kanë nevojë për prindin, për bashkëshortin, mirë po, ne e kemi zgjedhur këtë punë, duhet me kryer me sukses. Cili është personi që e thirrni për çdo rast emergjent? Për çka do të ndodhë? Jo, edhe po mendoj edhe për momente të bukura, edhe për momente të këqija, personi i parë që e telefonon. A po mendoni në aspektin komunal, aspektin familjar? Jo, në aspektin e familjes. Në aspektin familjes e kam Doresën, është vajza dytë, që thirrni për çdo send, po. Okej, edhe po më duket që Doresa që ajo
është me profesion. Pak, e veton të ndërshka e babit, apo? Pa, nuk me me thonë se me kam dy vajza, dy djemë, për më janë gjithë barabartë, gjithë i dur, njëtë, mirë, po ajo është pak ma, një thonë dërëtë nështë pak ma lezru nëse qërtë. E, i mungën ma lezru me tash, pra në dorejsa, qka reagon, që e pom një vësqeshtje pa pagesë, në të qka donë, në të qka donë, së problem. Okej. Okay. Një komend për këtë pjesën se arritë me busesh në emision për rirë të parë, që sa jemi shtu të bu modet. Po kanë njërë, varet për temër. Okej, okay, kryetuar, ka diçka që me ndonë që i mungon së arrikës? Në rëndë parë, në qovë se arritë me përfundu e digen ose liqenjën dragacinës, besoj që pamja e shtetit së arrikës dhe fshatët dhe ndryshon, për shkak të ambientit, për shkak të furnizimit me ujë 24 orë, për shkak të ujitjeve tokës, mirë po bëhet në vend turistik, një ashtu ka mundësi me prodhuar rrymë, domethënë shumë etike. E sore që si mungojnë pronat pasi që kanë marr pronat, janë privatizuar, kështu që nuk kemi prona, kemi problem. Gjithë gjithë kjo pjesë është e komunës sore që është pjesë e agjencionit të PYO, pjesë e AKP-s. Ndoshta kemi nevojë për hapësira, domethënë për objekte të reja, për shërbime publike, për stadion qytetit që jemi kampion, për salë sportive që jemi kampion që nuk mujmë i lujtë garat sërik, për shumë dhe kipion mërë pjesë në garat evropiane, shkonë në Spon, në Gjermani, ka shkondohet, ka shkullohet në Izrael, mirë po, kërkesë e në që të dërtohet di stadion mjeri i shtetit që jemi kampion, Balkani sërik, e sërkomë kërkonë në këtë vitë kampion, ta shkemi veç marës më mdukur, të dhe kështu që edhe këtë vitë shpallim kampion, edhe në basketbol, edhe në futbol, pretendimet e kemi që të jemi kampion edhe në volejbol, në grupin e femrave volejbolit. Një moment kur jeni ndje, po them, hero, kushtimisht në punë, mi thonë drejten, atë ditë që kena lujt lojën e dytë me ekipin e Shkupit në Prishtinë, kur kena fitu edhe në rangu në Conference League, me të vërdet për mu është konë një klasi shumë e madhe, pasi që një klub i një shtetit të mesëm, ose një komunë e mesëm, më konë kampion në morë pjesë në gara Europiane, për neve është konë shumë një mëritë e madhe. Dy pytit fundit, para se me kalu tek rubrika tjetër që kemi rubriken Tinguj, me muzikë bashkë me Erenin, a beson në fat apo mendon që ne e vendosim fatin? Jo, fati duhet mi pri, fati nuk vjen ultu ne. Mirë po, kuptohet ka njërët edhe fatit për njët, po duhet me punu. Sa ki me punu në varet, sa ki me mëri dhe ki me realizu ato premtimi dhe dëshia që i ki njët, po pa punu nuk bo atas një. Mirë po, na duhet mi pri fatit e fati vjen mas njëve. Okej, okay, e bukur kjo fundit ishte. Me mirë mira pishman apo me të mbit marak? Jo, pishman nuk është mirë mira, po është mirë me të marak, po pishman së është mirë mira. Okej, okay, nuk po insistoj ma shumë në këtë përgjigje, kryetuar po kalojna në rubriken Tinguj, edhe kina me folë edhe pak për pjesën e muzikës. Po muzikë ju kini arë vendin e muzikës, të ma po është dikun 4 km është Mosishti. Jo, dini që bilbilat e Mosishti përfasojnë këtë Kosovën folim, me kam populore. Kemi me folë edhe për atë pjesë, kështu që e shikues dashur, po kalojna në këto momente në rubriken Tinguj bashkë me Erenin. Bashkë me mua dhe me kryetarin është bashkan gjithë edhe Ereni. Eren, faleminderit shumë që ke gjithë kohë dhe ka arë prej Prizrenit të arik, në fakt ofër, nuk është që je lodhe në këtë pikë. Që që kemi Erenin në 2023-ën, se kështë të thonë 2022-ën, që shka njësë gjithë shka? Me projekte të reja, me nejat ndryshme, me mbrëmje muzikore? Po, me mbrëmje muzikore për tash jom qabar në Prizren çdo javë. Për ndryshe, kështu në 2022-ën djetor kena pas aktivitete në qendër sheshe dhe në suari ka pas e përmindi edhe kryetari. Për ndryshe, kom ndërmend me bo aj komponim të vetit, me kriju në ajsen ma original, se tash... Po e presim edhe, ne që të ndjekim, po e presim diçka po, originalet të ndë. Ma dha fjallën edhe ti tekstet që kemi mi shkrujt. Tekstet të kemi shkrujnë. Qështu. Okej, okay, super. Qka ke përgjev Për sot me në arë këtu që bashkë unë edhe kryetari vetë se me shiju pa fund këtë pjesë. Mm-hmm. Po, kom pregatit është kënë nga dashurin... Ose adin shka e dina surprizë, se po të ndërprej. Okej, okay, okej. Okay. Pare në të regove, dashurin... Vesa me thonë pa e të ndërprej. Dashurin ku e kam, po është kënë nga parë. Në qëfar gjandri... Kolëri fundi që e kom. Okej. Okay. Në qëfar gjandri më shumë po të fjanë shpirti, po të thëmë? Po, unë e dalloj muzikën, muzika e mirë dhe muzika e keqë, zhanrat nuk i dalloj, edhe rock ngoj, edhe jazz ngoj, edhe popullore, edhe turqisht, edhe spanjollisht. Do me thonë, për mua është muzika e mirë dhe e keqë, nuk e dalloj, do me thonë, zhanrin. Si pas te i ka muzikë mirë dhe muzikë keqë, po? Qka e bën një muzikë keqë? Po, që ato nuk muj me përshkru, është me ndjenja, e ndi muzikën, kur është e mirë, e ndjej,
është i ndin djenjat e mira, edhe më pëlqen muzika, edhe... Më nëj, Krytana, a mundemi me vrejt, apo veçerimi që i përket ndoshta kësaj fushë, me vrejt kur një muzikë është e keqe, kur një muzikë është e mira, apo e vrejnë ndoshta në atë aspektin pak ma mënyrë profesionale? Duhet po, në mënyrë profesionale duhet me ditë pak teorinë të muzikës, për me vrejt a është e mira, a është e keqe. Ok, e bukur, e bukur. Krytoar raportin me muzikën që ke? Me raportin me muzikën shumë mirë kemi. Dëgjon muzikë shpesh? Po na i përcjell vetëm. Dëgjojmë mirë, po ka shumë lloj muzikave, se ke edhe këtu kolega që u prezant, domethënë varet pe tipit njerëz që lën muzikë don më shumë. Ju keni krytoarin e Prizrenit, cilën muzikë don atë më shumë? Krytoari i Prizrenit, Shaqiri, po. Popullore, po më duket se popullore. Jo, jo, rock, rock, rock. A, po, ok, po, po. Ishëm me një vizit, ishëm me një vizit në kryetarët e komuna, në bordi, i asesionit, ishëm në Çeki edhe kryetari, i prezent në preferojme në mëshkumë në muzikë, rock and roll. Po, po, ka një prajt. Kështë shpjetë atë punaj edhe, u dashmë ja plësu dëshirë në kryetari në shtetë shumë të malë shkumë. Mirë po, ju dini që dhe Suarejka është vendi muzikës, kuptohet që kemi shumë këngëtarë të muzikës. Pak largë minuta, na ndojnë pri vendit. Na ndojnë pri kujtë të dykon 4 km, është Mështishti, mirë po i kemi bibliotekë të Mështishtë janë të njëtë në njënë në skumë në Sarekes, për nështë janë edhe në Kosovë dhe jashtë Kosovës. Po kemi kuon e fundë të djemë të ri që miren me zhëndër të ndryshme dhe që më pëlqen. Qyteti Sarekes është për mua është qyteti lulev, qyteti muzikës, qyteti zhvillimit ekonomik, është qyteti kampionëve, kuptohet, kështu që kur doni me shiu muzikën më ardhë në shesh, është një vend shumë atraktiv. Hajde ndoshta për juve pak, kryetar, të flasim. Një këngë ndoshta që ta kujton një periudhë tjetër, për shembull. Që? E pas ka qëllu? Me të vërtet? Po, normal. Çfarë rasti e bukur kjo. Keni pyet ndaj kona dhe qashtu rasisht? Jo, jo. Rasisht, të arë unë këtu. Vendosa me knuqë të rëngë. Okej, më thonë me të vërtet që ndronë kjo, po veç ishte pjesë. Jo, së është pjesë, është të vërtet, normal. E vërtet, okej, bukur. Ndoshta, qarë zhëndrë me shumë, apo varë për disponimit? Ja, varë për disponimit, që a ke... Balada për shambull, për qenë? Qështë ka thonë, veç për para ajo vajzë që ka thonë në bjeshën, në konturujt të dhatë në atë kohë që ka thonë, o zonë një një fshë aftyurë, mësja pafshë asë njëherë, këtën, e te muzika o zonë, nuk o fëtyra, dhe më thonë, kështë që në varë atë qështë t'ingëllon, edhe që të muzike do në ma shumë, ka muzikat preferuna, po së do të shumë, muzikat janë të mira. Hajt një këngë që të ka fiksu kove të fundit, do anë një detaj këtë. Kësha pas qefën e tashë, e kem to, e kem to artojnë që gjerë në muzikë, dhe ja, nuk i dalë për para. Nuk po më interesu. Nuk i dalë për para. Qa dhe Reni të shkurështor, hajt një këngë që të ka fiksu. Ja, du me thonë të në fund, nuk du me të regu në fund, du me të regu, po në fjellem jo, nuk du me prish atmosfera. Po, okej, kemi orë në Suarek, neve nuk në mbete gjëti veç mi që dur në ajde dhe me dhe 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 nuk fol vetë. Okej, okay, realitet po kryetar, por çe, paska zë, çe, a pse? Dashuri, ç'po thon? Pse s'e dashurin ku e kam? A ku e kam? Pse sa mirë kjo paska si veçat fletun, si thash më qit, kjo paska si. Po, okej, okej, po un po do mundoj ani kënd s'u ka fiksu kove të fundit. Tash neve po na intereson. E, kena pas shumë festa para vitit të ri, domethënë tash jemi vitin 2023, kena pas edhe në qytet, edhe kena pas shumë leja, kështu që muzikat janë të mira se i bashkojnë njerëz. Janë të mira se i bashkojnë njerëz. Okej, okay, super kryetar. Po, pikërisht, atë kjo është një diagnozë. A okay. Diagnozë po. Eran, këtë jemi sy e vash të këte, kështu që veç nisë me këndë në parë që veç e ke përqelë. Njerëzit shkojnë e njerëzit tehen, kuj cik tehen unë nuk kam. Mysafir si i pafcuar, zemër të se cilit jam. Frymëveri ju, frymë rreth meje, në mëshirë të facit jam. Dashurin o ku e kam. Vet ka dua tjetër kujtino, e se cila mduket se të njam. Per mdo për gjithmon o djel, ta ju lule në pram ver, ta shurin o më se ka. Shtjeru zë i bilbili, thehu shpat në dorë të trimit, ta shurin o më se ka. Përëndo për gjithmon o djel, ta ju lule në pram ver, ta shurin o më se ka.
njeru zë i bilbilit dhe u shpat në dorë të trimi ta shurino më se ka. Mira. Në djarë të rëtike. Mira. Pak ftoft? Po, ju që një rritë shtetë, këptohet që oftoft. Po, asë një rritë shtetë. Shtetë fari me një herë në gjindë, qka? Një rritë kjullë kushtë pak më ndryshë. Që në ratë në këtë ndryshë për një shka që ka përrejtu, kryetari këptohet. Na i ke pytjes për pjesën e një këngë që po e dëgjon kove të fundit, po, nëse kështë qenë aqë mirë në muzikë, talent, me i mirë, jo vetëm Suarik, po në krejtë Kosovën, një duat me këtë kështë bo, për këtyn artistëve që veqë i kemi. Për gjithë, va? Të Kosovës, Shqipërisë, mos shkojna me larkë, se e di që pasaj kështë në arë kërkizat shumë të kryetarë. Nështë ta kështë në bo një duat me Motrat Mustafa. Okej, për zedi, dëgjon këngët e Motrat Mustafa? Pa, edhe ato janë të mështishtit, për ndu qenë qëtë shumë afer, për një arë 3 km për këtuj, nështë ta kështë në bo një duat me bo me to. Ato janë shumë, a dhe një që janë 8. E kështë në zhenë një në pëtynë e kështë në bo për shumë. Okej, hajtë në e tjetër? Tjetëra? Hajde të dhe. Ta në fillon gjelozia, bre, me zote. Apo hajtë ma një fillon gjelozia. Po e lejme, një nuk po këm gulli më shumë. Ren, ndoshta me nga tërgu një tjetër këngë cilën ke vendos me nga këndu? Apo e përzgjetim bashka po ti? Po që është doni? Që doni këqyri? Shambo, pse jo një turqesht për shambo? Turqesht po, mu një. Hajde. Cesaret mi adi beni al canına vallahi billahi dönmem oğlum bulutu kavasa usul usul öp dudağından günahımla bas barına vallahi billahi dönmem sevişirim dartmalar bu hikaye seninle başlar teninde bitsin o Allah'ız Allah'ız yanalım gök kubbeye varalım korksun dünya bu aşka felaket çıkaralım korksun felaket çıkaralım Allah'ız Allah'ız yanalım Nirvana'ya varalım korksun dünya bu aşka felaket çıkaralım korksun dünya bu aşka felaket çıkaralım. Oh,
soarete bucuris. Mir. Eran, faleminderit për secilin emocion që veç na ke dhuru edhe në këtë pjesë. Kryetarën, gjatë kohës kur veç po këndon të Eremi, po më kujtohet në një emision që kemi qenë tash nuk e di për aso vite bashk, të kemi sfidu me këndu, kështu që nuk po sfidojnë atash, kështu që po të kursejmë këtë pjesë. Më shi që, patëm edhe pritin e vitit 3 me një emision televiziv, po. Para vitit 3 pak, edhe tentimi ty në ke vazhdimesh me këndu. Po shi që, dhe i saj kam unë e bilbyllet e moshtisit, pëse me këndu? Unë jam kryetar, po nuk më e përzita ashtu edhe në muzikë, edhe në sport edhe kulturë, se kush kemë profesionin e vetë. Po kanë dëshirë, jo, nuk është puna më përzita, kanë dëshirë në sanës me të po njerëzit. Jo, se më sandej, më që si filloj me kënu, atërë kam e pas shumë kërkesë e pikej televizionë, unë të atërë nuk kam vakt me punu në komunë, do të dënë e deshë në televizionë, kështu që nuk du më zvëllu këta. Interesant kjo pjesë, po nej, se basa i lindin edhe debatit, ju cili politikan po kënë ma mirë, kështu që po menoj ma mirë. Politikan, do shmirë më politik, diplomant me diplomaci, këngëtarët me muzikë, sportistat me sport, kështu që para të janë shumë profesione, po jo, s'është vetëm një. Okay, nuk është mirë mi përzisht, edhe politikani mora edhe muzikë edhe me sport edhe me kulturë, po politikani duhet mi përkra edhe ata të kulturës, edhe sportit, edhe të muzikës, çdo porë tjetër me jetë përpara. Okej, okay, e para se me kalu tek diçka tjetër, buk nuk keni hungur, apo kryetari jemi unë të duket këtë stafe. A pse ani buk ditën televizion ata? Edhe një herë? Ditash më punu, jam më hungur. Jetë lutëm. Po kryetar është diçka që s'mundi me ik nevoj... E pse jo në përshtetë sa herë bukanin ditë qëtu? Sa herë që keni? Tri herë. Po. Pse jo së herani këtu? Në hamës një herë. Do të me punu. Mjafton, po është regull, edhe shkencërisht është e vërtetuar që tri shujta do të me pa tjetër me... A mundi me hangër pa punu? Do të me punu për me hangër? Po punoj na, këtë jemi të punu. Po jo, sa do të pak. Do të ma shumë me punu. E qka me bona ta? Ma shumë me punu, pak me hangër do të. Eren, këto janë direkt... Jom të engue të menu që apëton me thonë. Qka me bore, na ma shumë... Po ma shumë mire ka. Të na do të me shtrumu ripin e punu ma shumë. Qo përse dojmë e behes për para, edhe si komuna dhe si shtetë, do të më konë bashkë një herë, do të zdo kush profesionin e vetë, më morë punën e vetë, më s'u i përzdi, për me shku për para. Jem një vend i vogël që muj më arritë dhe me jetë shumë për para. Okej, okay, fjalë të bukra këto, para se me kalu tek rubrika Mishën Hekur, era një pytit fundit, tërgana një artist që veç e dëgjan muziken e ti ose të saj, që thjesht ndoshta të frymëzon për me vazhdu tutje, ose nuk po them hapave të saj e se të ti me shku, por që të frymëzon në aspektet ndryshme? Po, Alban Skendera i shumë pëlqen. Albanin e kemi... Thonë... Po, edhe stili jam, do me thonë, ma shumë zoni më përshtotet në kongët kështu ma romantike, të them. Elvana Gjata më pëlqen, që thashtu, këta artista nuk kanë kongët qia. Kosovë Limani është, kështu. Okej, okay, për kësaj pjesë, falim ditë njerë për gjitha këtë atmosferë dhe gjithë shka që veç kryove për gjatë kësaj rubrike, ne po kalojmë këto momente në rubriken Mish në Hekur. Edhe, jemi këthy kështu në rubriken Mishë Njekur, bashkë me kryetarin edhe me Erenin. Kryetarin nuk përnajle në rëmë kur gjoni edhe me prikë në dorë. Shumë interesant, shkon mishë dhe muzika shumë mirë. E shumë më gënë edhe ka një gotë, pa dalim me pas. Po. O dashtë me marë, për mas pare, mi reklamu prodhimet vendore tonët, mi prodhu e pjetë që kemë. Ani, me kuan gjitha kryetari, kemi disa produkte na, për me rëndësi që muzikën e kemi, mishin e kemi, kështu që s'kena qka me kërkuma shumë. Prodhimet e suarekës janë matë shishme, kanë qenë e mirë. E pësebre lokalist? Jo, s'jam lokalist, po ato më voli realitet. A ka dikush kush prodhën pije energjike në Kosovë përveç suarekës? Eren, të regona, prodhën për zërini? Po ndokat jo. Jo, suarekë. E kuca prodhën e kush përveç suarekës? Kuca? Kuca? Kuca të vyjnë tash me madha, përshet që është koha dimrit, kemë nevoj për kuca. A i të shumë mirë kena bënd të... E vera ta, keni përru në herë me shku me marru këleveshën e rushit, edhe me këqyru që shvillon më prodhu për shumë vera, keni përru... Ja, nisi kryetarit ashtë krejtë të i nëmru, ja, tash nuk përbo me dhonë me folë për Gjakove, një shu që kryetarit të nasë fidu. Për Gjakove në folëm që ka të doni. Qa me folë për Qa keni Gjakova së tërsa një? O, kretë mirat, bre. A, mi, po, atër është aki. Hajde të flasim o kryetar, të flasim pak për ushqimin. Ushqimin? Sa je mirë në kuzhinë, sa indimon bashkëshortës? I bashkëshortës i indimoj kur ka mundësine, erë, po është problem. Hajde se që kjo objek pak, në të përvojnë pak qëllin për dani me përvu. Hajde, po i qesim kretë në pjata arë pasere dhe bojna lavë, vazhdo të rëgëna me kuzhinën.
Ma shumë prodhime, ma shumë ushqime tradicionale, kuptohet. Ja, vëllak rëtuar, që kjo nuk është pjek mirë? Ja, mirë shumë, ja, shumë mirë është pjek në. A ne hajde në falë zonë, ja, kadare, kadare, po bëjmë në, apëtëm të këtë një mora, prejtë pak, ka një rendit. Po për vetë edhe po shkoj për ullë, natë rëtuar. Jo, s'kem nevoj më ullë, do të natyrë me netë. A po dojnë një kombinim pak edhe mish? Po, veç nëse është, po presin edhe pak. Hajde, disa pjeket edhe... Shumë i bukur. Hajde një ushqim që dhe mas mirë me përgatit, apo Po, si a don në ushqimet matrona, a don në ushqimet më të lehta. Për shembull supa është një ushqim. Do të ndenë përgatit supë. Supën. Vez. O, vez me stolum. Kafe na çet me ngjall bashkëortës. Jo, ajo më çet kafe me bashkëortë, u më kanë dalë në vikend edhe pi bashkë kafen. Okay. A ditë vetëm mos kuptohet se shkojnë punë, po është interesant që kafen me marr me në restoran në fshat. Ma qesin për jashtë edhe shkoj në punë e marr kafen. Nuk kam kohë me një mërëna me t'i kafën. Okej, okej, super. E fshime qira që fara pëdon? Hajt një ushim, just, nuk është puna shore pëdu, po a den mi përgadit? Shumë ushim e di, si që njerës e shumë. Hajt ushimi ma të mirë që e ke përgadit? A don, a kjo ngën e pasull që hin 50 copa mishë aty, ku hanë një grumë ma njerëzve që është shumë kvalitet ajo? Me mishë po, ama 50 copa mishë. 50 copa mishë, për herë parë për një qëta. 50 copa mishë? 50 copa mishë. E që shumë kryu për para dasmët, që mi bo dasmët në përzer? Me kazan të më. A, po që e kazanin që të hinë, arështë që përgjë në 50 copa mishë. Dhe në përgadit, kryetari pasull atë shabë i bjatash? Pasull, dhe pasull, me zgjellos dhe ajo. Okay, po e di që është gjithë, pa, do mund dine përgatit të kryetarit. Po, a kjo mishi, apo s'po duket kjo? Hajde se është djegë mishi. O, djegë është mirë. Jo, tash, po e kuptoj që je gogja mirë në kuzhinë. Hajde një ushqim që ke nisë me përgatit dhe t'ka dështu. A, s'u më dështon asë njërë, nuk dështoj njëtë kur. A kjo mërë flijat fshatit në herë? Po. Që këna mu i qëtu me qitë flija. A ne kemi, e kemi rujt, hajde të lutë shtani herë këtë, të marim një fja tjetër. E kemi rujt prej, për në herë tjetër, kryetar. Gjatë qysh, pa probleme. Fjat një herë tjetër, a ti kontrollojnë atë qëto ushimet tjera, qka? Na kemë përgaditin, kur kemë pas edhe gjatë luftës, u dashë në përgadit ushimin, varët që shë në kazon koha, pa. Edhe kemë përgadit ushim. Okej. Okay. Nuk e keni problem me më svidu e mua? Jo, nuk është pun svidimi, po... Svidu. Po kem gull edhe me patjetër jo, po do të ndajon ashtu që shpëton. Unë po foli realitet nuk peshtoj. Nuk peshtoj. Nuk peshtoj. Okej, okay, po ndaj ushqime tradicionale, ushqime detit, cila kështu ndoshta më shumë apo jemi qendruar në tradicionale. Ushqimet e detit na kena filluar pas luftës si përdor, jo deri para luftës na pa. Ne çka pas në Shqipëri, mas detit, mas luftës po. Po nuk i përgatitëm në për shtëpi për prodhimet e detit. Okej. Okay. Erante që ke punë, ushqim a përgatitit? Po, senet primare, si vez, makarona, që të senet, si jom bakar. E ato vezet përgatit shumë loj. E mu shumë loj, zdisht një përgatit. Pse? Dullon përshtuj për të parë, unë nuk di me përgatit kryetar si pas jush, apo? Po, vezet përgatit në shumë metoda, nuk më vesh një metoda. Vez zira dhe vez... E jo, vez zira, të forgrume. Po. Po, ato ka dy loje, tri vezet që tojnë sy. Po. Të pak të skuqëra, po. Edhe vezet që bonë me to dhe ndryshë. E të fundit herë që kom përvu është ve me djath, po me djath fshatit. Po. Kombinim. A ke të përme shumë e shishme. Po këtë djathë është i fshatit, ku ka në qëtet, a ke në dëgjumë e që ka qëtet. Po me djath, vejo jo kështu të... Po, jo në fabrika. Kryetar, se cilën fjallë që jem duke thonë, unë e jetë duke e kundështu, nuk e di a ke po që dëmirsh këtë pjesë, apo jo, që? Jo, unë e përfoli realitet, apo kundështu një sana? Po, në tarë, unë e ja, skorzin. A ke ndëgju në e kundë në qëtetë që bëha djathja? Ska. Kryetar, djath fshate, po atë në atë kuptimin që djath... Nuk ka komercial. Pa hynë në për fabrika, proces nuk tjera. Fabrika të djathit është mirë me dalë me bënë për bjeshkë natyrë. Po, pikisht këtë Po e deformoj mua. Jo, s'po deformoj. Nuk po vërtet. Erën po më duket që ja ka mbet. Erën na deformovën se ajo. Po, tërgo reale si to Erën. Po di çfarë. Po tash djat fshati tash hajde të lidhemi tek. Po kesh kuptim kam. Po kesh kuptim. Pa proces, domethënë që ushqimi nuk ka hi proces. Jo në fabrika, jo në. Ata fshati e prodhojnë se të thartë të han. Lutem. Kryetar. Kundër shton shumë spedi tash. Kemi janë çuare që rënë kështu se pëlqojmë pa. Se po e marëm kryetarin në Gjakov, a vendet tjera, ishim qasë në shumë ndryshë, që përshamë Prizren, e Rejnis kishke mbullë që mos me lunë asë njerë fjalla kryetare, që ashtë të gjithë është me dojnë. Jo, në njerë po thamë, veç po foli realitet, që jam të ështu për që? Realitet, hajde dhe njerë pytin që te për fund, kën nga fundi që e ke dëgju dhe po përmgjullim emisionin në këtë pjesë. A ndëgjumë shtash kongën e fundit? Jo, ja të lutën, shtash sa ndëgjumë? Jo, para Rejnit. Ja, kena ndëgju shumë, tash, kena pas festat të fundit. Hajt, su ka fiksu bre një këngë, kryetar, kemi një këngë që të ka fiksu? Që është ma popular që e kënë gu, ma shumë që të ditë.
qoft refrenin, qoft emrin, qoft titullin, çka të kujtohet? Jo, kjo është një për mua zdu, se shumë televizorim ka thonë me knu, po që s'jam të knu. Jo, të one ke këndu, kështu që jam super e lutur për këtë pjesë. Që dhe në kanë nga këmë knu të ju? Për vitri ka qenë gjërimi, nuk po më kujtohet arsol, vëqë mundemi me njerë një tupe me e gjithë emisionin. Jo, të lutë, matë natë jam kanë televizion kanalin dhe të për s'këm knu. Ka pas deputet edhe kryetar që kanë këtu, po unë s'kam. Po e një mikrofoni të është dëgjuar më mirë. Po kryetar. Okej, po lëna me kat se. A peshojmë ushimin, më qyr. Po. Kryetar, faleminderit shumë për kohën, për këtë atmosferë, për këtë përgatitje dhe gjithë shoqërinë dhe ekipin që e ke marrë me vete. Ishte panoramë e bukur gjithçka. Faleminderit shumë për juve. Besoj që do të shihim edhe emisione të tjera. Po besoj që do të shihim edhe në qendër Suarekës. Okay, Eran, faleminderit shumë. Keni çka me tonë? Po tash juve këtë pjesë dashur kryetari. Shumë u kënaqa valla, se edhe shumë e duhet edhe natyrën. Okej, okay, super, ti për mirë. Shumë ke program i mirë edhe okay. Për mua. Miq dashur, me kaq po përmbyllim emisionin këtu, pasi kemi kalu tek rubrika Sport në Tela. Kemi qenë në Prizren shumë afër Suarekës. Se çka më thon? Jo, veç pak. Prizreni afër Suarekës. Jo, Suareka afër Prizren. Suareka afër. Jo, Prizreni afër. Prizreni ofër Suarekës. Kryetar, edhe minutat e mi të fundit. Jo, të lutëm, jo. Okej, Prizreni ofër Suarekës. Kështu që po më duhet një falënderim e patjetër për partnerët tonë edhe njëherë, Sarajeva American Grills and Outdoors Sportingo. Edhe Frutoni është fabrika e parë në region për prodhimin e frutave të thata, si dhe Ajvari, Amaz 100% natural bio. Kështu që në këtë moment i përshëndesim gjithë ekipa në kamp me kujtesën bashkë me kryetarin, bashkë me Erenin, edhe ju ftoj që më ndjek rubrikën Sport në Tela. Miru pafshim. Prizreni na ka hap dyert sot për me provu një adrenalin të re që për mua është hera parë, nëse veç jeni kurioz me ditë se a kam frika diçka të ngjajshme, jo veç jam super kurioze me ditë se çish funksionon via ferata dhe më sakt kësaj pike ku jemi sot që për detajet e tjera do të na ndajnë vetë se ekipi, kështu që një prezantim prej Denit edhe prezanton ndoshta edhe krejt ekipën tjetër për këtë ata shikues. Faleminderit shumë fillimisht. Faleminderit për ju që patët kohë dhe mundësi për me marrë në vizitë në grykën tonë të bukur të Lumbardhit. Tani më vetë se jemi në hyrje të grykës, pjesën qendrore të grykës, do të bëhem gati me pajiset e Via Ferratës e quajtur Panorama. Okay. Po flasim ndoshta para se me nisë gjithçka, për këtë pjesën e Via Ferrata, kur ka nisë gjithçka që sa është implementu ndoshta si projekt dhe jeni një ekip, se i lam ndoshta edhe pak anash djem, ndoshta edhe pak ti prezantojmë. Këta një prezantim që sa ku veç pëmjerën edhe ju me këtë projekt dhe emrin edhe mbja. Unë që jam Osman Uka, projekte është prej viti 2019 edhe kështu vazhdojmë me Via Ferratën, kemi edhe turista edhe vetë vazhdojmë me edhe sot pëmënoj mirë, po besoj kemi kome shku gjithë shka. Moti nuk është ndoshta mënyre matë mirë të mundshme, po do t'ja dojnë. Gjoja, moti është perfekte, se edhe do të nxesh duke jetë dhe një nartë. A ja vleme pas frikon, a jo? Jo, s'ki nevoj. Okej, dhe mënë kërgjo nuk është e rrezikshme diçka, po. Kemi pajisit të sigurta, edhe na jemi, e kemi bot disa herë, edhe nuk ka nevoj me pas frikë. Një prezantim prej juve edhe një pyetje ndoshta keni pas momente ku veç ndoshta ato herë të para që veç e keni provu edhe keni qenë ndyshime se apo ja dal apo nuk po ja dali kujton ato fillimet të para kur veç keni nisë më marrë me këtë sport po e quaj i rrezikshëm pak veç. Sport i rrezikshëm po me shoshninë e mirë edhe tu e pas shok Derin Osmanin frika s'ka vend frika. Super. Flasim edhe për pajiset, të rëgoj që gjithçka është e sigurt. Janë të kushtushme ndoshta, se duhet shumë pajiset, qka duhet mësok ndoshta disa regula që duhet mi pas parasysh para se me unë gjithë? Si pike para, Via Ferrata është e sigurt, shkaku se ndërtimi Via Ferratës është bazu në standardet italiane, edhe italianët njifën si inovatorët të parët në gjithë rruzën toksor, që kanë filluar me ndërtimin e Via Ferratave, është një historik i gjatë, tashti nuk kena kohë shumë me shtjedhu ata. Standardi i sigurisë në Via Ferrata është tepër i lartë, gjitha detalet e sigurisë janë mendu gjatë ndërtimit,
kurse pajiset janë të gjitha të certifikume pe standardeve ndërkombëtare të Federatës ndërkombëtare të Bjeshkatarisë UIOO, edhe standardet të tjera të sigurisë, sa i përket aspektit të materialit edhe të testimeve të pajiseve. Por faktori më i rëndësishëm, domethënë penjona më e rëndësishme është edhe prezenca e udhëhecit në Via Ferrata. Udhëhecit janë të trajnuar për situata të ndryshme në aspektin e dhënjes së ndihmës së parë, të vërejtjeve rreth përdorimit të pajiseve, distancës së nxitësve, edhe elementet e tjera të sigurisë që kanë të bëjnë edhe ndërlidhen me kushtet meteorologjike e tjera. Çka do të duhet më pas parasysh, për shembull, unë si filozofare në këtë rast, çka duhet më pas parasysh edhe disa rregulla, sa persona për shembull lejohen me u nxit, a është i mundshëm kthimi nëse veç jemi pishmën mes rrugës ose diçka e ngjashme? Çka duhet më pas parasysh, e para është përgatitja psikofizike, që duhesh më kon edhe psikikisht edhe fizikisht në një përgatitje në nivel të duhur minimal. Ku besoj kjo qëndron? Pastaj është veshmbathja. Posedimi i pajiseve specialistike për ngjitje në Via Ferrata. Edhe është e mundshme edhe më kthy, por atë është edhe udhëheci i malor me juve, edhe gjatë ngjitjes nëse hasnin telashe apo probleme të tjera, udhëheci është i përgatitur edhe një gjithë vijën ngjitse, ka pjesë ku mujna me dalë për Via Ferratës, po gjithmonë tu kon në siguri, edhe nga jo pikë që dilet, apet kthehet nga Via Ferrata deri në pikën startuese. E mbaj mend ngjitjen e parë që e keni pasur ju ndoshta? Apo kur ka po, qenë ose diçka? Ngjitjen e parë unë me Denin kemi punu në Via Ferrata dhe kemi ndërtu. Do të thotë asi Via Ferratën na vazhdimisht kemi ec edhe palitar se pa siguri. Pak, frika nuk ekziston në fjalorin. Tash më nuk ekziston se tan kon jeni në litar në siguri të pajisjeve, kështu që nuk ka. Nuk ekziston mundësia që murzu apo diçka. E cila është ndoshta stina më e preferueshme për me pas në zgjidhje të tilla, pranvera apo pranvera është më e preferueshme se vera është pak edhe nxehtë. Po, edhe veras. Po. Shiu e pamundson ngjitjen e Ferratës apo? Shiu po, e pamundson, por se është e rrezikshme. Guzit shosen te ujit plastik. Po tash mirë. Okej, sot jemi mirë. Ndoshta në një moment interesant me na ndo ose diçka ku veç në një vështirësi që veç e keni has rrugës, ndoshta jo vetëm këtë pikë, keni qenë edhe në pikat e tjera? Po, kam qenë edhe në Deçan, edhe disa në Pej kam bo. Kam bëjt edhe një stok, më duke të është një bëse që kam... Realizojnë a i rëntjetë një stok. E rëntjetë. Po me, keni pas momente, tila ndoshta që keni qeni edhe me ekipë edhe me filosofë, ndoshta të tjerë që veç keni pas ato dyshimet e ju aja se që ka po ndodhë rrugës, apo diçka e tjilë nuk... Jo, ka qenë interesant kërë kam bo me familjartë mi, edhe ata gjithdojrë kam pas dyshimet e veta që a është sigurt apo jo, edhe gjithdojrë kam qenë me frikë kërë kam bo në këto, mase kur kom bëma ata e kom e këdhe friken edhe atëmive dhe ka qenë interesant se mas ne edhe ata e kam po që qush është. Okay, kanë vazhdu prapë ndoshta me përvu këtë adrenalin? Kanë vazhdu, po thjesht e kam përvu diçka që ka e bëj une ndoshta në baza ditorë ose një avore. Okay. Duke pas për asyush që ka shumë ndoshta e doni këtë sport a quj, a është ndru një profesion, nuk po e them, po një pasion për juve? Po, sigurisht e po. Edhe ndikojmë edhe të shoshnia, sa më të e për shok të kemi, ashtë ma mirë edhe ma bukër kalemi. Keni ndikua edhe të këshoshnia tjerë, ndoshta që nuk kam pas as pak mendje që me realizu një rukëtem ose një adrenalin të tilë me provu, të qëka të njajshme? Edhe vazhdimisht insistojmë të tatë, vazhdimisht të temat i kemë përdiqme.
Ky emision mundësohet nga American Girls in Outdoor, Sporting Kosova, Sarajeva dhe Van Life Kosova.